Ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato ka dhënë mesazhe të qarta nga Shkodra kur tha se struktura e posaçme hetimore duhet të lejohet të bëjë punën e vet. Sipas diplomatit të lartë, korrupsioni është pengesa kryesore e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, një shqetësim që risillet nga Gonzato. You know we don't comment ongoing investigation. Ne nuk flasim për hetimet që po zhvillohen, por mund të them se ajo që po ndodh është ajo që ne kemi pritur. Dhe natyrisht se reforma në drejtësi e vitit 2016 është duke funksionuar. Ne duhet të lejojmë SPAK që të bëjë punën e vet, të krijojmë hapësirën që ta bëjnë këtë. Në të njëjtën kohë mund të them se ndoshta ajo reformë siguron se sistemi gjyqësor është i pavarur nga ndikimi politik. Dhe problemi që të gjithë dimë është që pengesa kryesore e Shqipërisë në rrugën drejt BE-s është korrupsioni. Mendoj se është një sinjal i mirë. Unë besoj dhe shpresoj se SPAK do të bëj punën e ti. Deklarata ambasadorit u bën nga Shkodra ku ndodhej për takime në kuadër të programit Bashkimi Evropian për Bashkit, ku analizuan arritjet e 3 viteve të fundit në Bashkit ku zbatua.